Fjallët e ti sot ma shpuan zemrën. Mami, unë të kam ty, dhe babi është i lumtur për ne, edhe pse është në botën tjetër. Përshëndetje të gjithëve. Jam lexuese e rregullt të kësaj faqe. Gjithmoni për cilë histori të se cilit prej jush. Historia ime është historia e mallit e dhimbjes. Vendosa së paku të ndaj me dikë këtë mërzi që sot nga përfshi të tërën. Ku këtë dhimbje ndjej prej që nën vite. X, e di zemër se më ka mërë mali për ty. E din sa i nevojit është djalit. Zxohet dhe bjen duket për me endur ty. Zemër, djali është rritë. Është bërë sot nën vjeç. Të gjithë i kishte ofër vetës vetëm ty jo. Ti i mungoje. Fjallët e ti sot ma shpuan zemrën. Mami, unë të kam ty. Dhe babi është i lumtur për ne, edhe pse është në botën tjetër. Edin, të kam premtu që djalit asnjëherë zë të jakthej shpinën, edhe pse vdekja të ndau nga ne, ti vazhdon dhe jeton tek ne. Edhe pse veç 20 vjeç mbeta pa ty, unë vazhdova të jetoj me ty dhe për ty pranë djalit ton, të cilin e le vetëm një muajsh. U rrit pa aromën tënde, u rrit pa të pasur ofër vetës, qoftë vetëm edhe 5 minuta. U rrit pranë meje, pranë njerëzve të tu dhe njerëzve të mi. I dashur, a din sa planet na kanë betë për gjysmora. Më kanë thonë që kua është rënë plagët, mirë po jo. Unë edhe sot e kësaj dite kam dëmbjen shpirt e manë zemër. Shpesh që nëndër, je po a i njëti që shke qenë gjithë. Unë po jetoj për djallin tonë, princin tëndë, mbretin e familjës tënde. Dikush nga jo, ndoshta do të thotë tjere, jetën duesh me vazhdu. Mirë po në vazhdo jetën për kra djallit tim dhe familjës të ndjerit. Edhe pse e re kam betë pa burë, asë njerës kam të ndu t'ja u këthej shpinën kësaj familje. Kam gjetë ngrotësin të këta njerës dhe vazhdoj t'jetoj ponë një kol me ta, si kurse edhe burë e më vazhdojn të ishte gjallë. Nuk mund t'ja bëj këtë djallit dhe t'ja këthej shpinën, ashtu i premtova burët dhe mdu këtë rathdi të mendoj për dikën tjetër. Të vetë me të mendime për jetën time janë ato që mi la burë e më, që mundohë mos t'i haroj dhe t'i kujtoj shumë shpesh. Gjithashtu, edhe djalin tim, që tani është i vetmi, që unë munduam për të dhe jetoj jetën që ti mos ti mungoj asgjë, dhe t'ja mbushat mungesën që ka për të atin e ti, edhe pse shumë e vështirë. E për të gjitha nëna të kisha një lutje, asnjëherë mos tentoni t'ja ktheni shpinën familjes tuaj, s'ka gjë më të vlefshme se sa e vladin t'a kisha ofër vetës.